Piloti grek pranon krimin, rrëfen përse e vrau bashkëshorten 20 vjeçare. Policia areston babis Anagnastopoulos pas rrëfimit të tij. Ai pretendon se u turbullua kur Karolin i tha se do ta linte. Bashkëshorti i Karolin Krauç pranon se është ai që ka vrar 20 vjeçaren duke sajuar një grabitje të dhunshme. Heri Anagnastopoulos ka rrëfyer pas tetorësh që u mor në pyetje se e vrau ai bashkëshorten e tij, sepse u turbullua kur ajo i tha se do ta linte bashkë me fëmijën e tyre një vjeçar dhe do të rikthehej në Angli. Policia greke lëshoi para pak minutash një komunikat ku njoftoi se ka arrestuar 32 vjeçarin për vrasjen e të shoqes, duke shtuar se ai e pranoi krimin dhe rrëfeu me detaje çfarë kishte bërë. Provat që fundosën grekun. Prova e parë. Ora smart e Karolinës ka regjistruar një rritje drastike në rrahjet e saj të zemrës dhe më pas çdo shenjetë ndalet, çdo gjë në orare të ndryshme me ato që deklaronte i shoqi. Prova e dytë. Gjatë orëve që gjatë dëshmisë së tij, ai pretendon se ishte i lidhur, Heri Anagnastopoulos rezulton se lëviste brenda shtëpisë. Kjo u vërtetua nga aplikacioni celular që regjistron hapat dhe analizoi të dhënat për periudhën në fjalë. Prova e tretë. Karta e memorjes u hoq nga kamerat e sigurisë shumë më herët se sa orët që grabitësit supozoi të kishin qëndruar në shtëpi. Prova e katërt. Sipas informacionit, çifti duket se kanë debatuar atë natë dhe në fakt ata dyshohet se prej muajsh kishin përplasje, aq sa Karolin kishte vendosur të largohej bashkë me fëmijën e mitur. Karolin ka shkëmbyer disa mesazhe me burrin e saj. Mesazhet janë shkëmbyer ndërsa 20 vjeçaria ishte në Papafingo dhe 32 vjeçari në katin përdes. Nga mesazhet dhe frazeologjia krijohet përshtypja se çifti kishte një fërkim. Në SMS ka frazeologji që i referohet konfliktit, ndërsa mësohet se tekstet e shkruara mes tyre janë në gjuhën angleze. Në fakt, një nga termat e përdorur ishte budalla.